Cila është karriera juaj? Nga cili qytet vini? Ku keni studiuar? Si keni mbritur deri në paradhomën e kryeministrit? Po që i paradhomë departamentit? Atëherë. Po e filloj që nga momenti daljes tim në dritë. Kam lindur vitin 11 shtator, në muajin shtator në datën 11 të vitit 1973. Kam lindur dhe më duhet ta them, kam lindur në një kamp internimi. Në fshatin sektor Seman të Fierit. Prindërit e mi ka qenë të internuar, që prej vitit 1950. Atëherë, prindrit e mi, si nga ana e babait, ashtu dhe nga ana e nënës, ka një preardhje prej një klase të pasur, themi të para vitit 44, një pasuri të mëdha. Përveç kësaj, ka pasur, unë kam gjyshin edhe xhaxhan tim të cilët janë vrarë gjatë luftës. Në ishte preardhja juaj, në cili rrethi vendit? Atëherë nga rrethi Mallakasës dhe i Beratit, në rastin e nënës. Në... Kam filluar shkollën... Janë vrarë gjatë luftës në që pozicion? Po. Atëherë, në gjyshi im ka qenë një nga drejtuesit e formacionit politik të atërshën balli komtar, po ashtu edhe gjagja im, është vrarë në rrethin e Skëparit. Keni... Në vitin 1923. Keni lindur në 11 shtator, 1973, në një nga zonat e internimit, po që në Seman të Fierit. Po. Si ka qenë një dhe ju e më pasme? Atër kam vazhduar shkollën deri në moshën 12 vjeç dhe në vitin 1987 jam detyruar të largohem nga i vend. Jam detyruar për arsyen sepse me arsye fare thjesht nuk më jep në shkollë. Edhe mundësitë e mia për të shkolluar në atë rast ishin po thjesht zero. Ishin të pamundura. Dhe për shkak edhe të një mundësie të vetme që unë kisha në Tiranë, të një farefisit tim, jam vendosur në 87-ën në Tiranë, për shkak se edhe në Tiranë kur regjimi po bëhej pak më liberal, duke ardhur më liberal dhe Tirana duke qenë një qytet i madh. Megjithëse edhe aty mund të humbisë. Dhe aty pësova, po kjo është histori tjetër, pësova një lloj përndjekje të vogël. Vazhdova klasën e 8 në Tiranë, në shkollën 10 Korriku. Mbas klasës 8 kam vazhduar gjimnazin Qimal Safa. Dhe mbas gjimnazit kam vazhduar fakultetin juridik. Në vitin 97 kam mbaruar fakultetin juridik. Fati i madh dhe i disa personave të tjerë që në atë rast, që në vitin 96 kishte dalë ligji për shkollën e magjistraturës dhe kam qenë brez i parë, i cili fitova në konkursin e bërë për atë rast. Në 1997? 97. Po, dhe u diplomuat në? Dhe jam diplomuar në vitin 2000. 2000. Dhe më thënë në përfundim të shkollës e magjistraturës. Ashtë e vërtet që ju keni refuzuar të shkoni atë i ku u emruat në basë mbarimit shkollës? Po. Përse? Kam refuzuar duke dhe ndërheqen. Atër, thashë ishte fati madhë për mua fitimi i shkollës e magjistraturës. Ishte rasti i parë që të bëhej një shkollë, që të bëhej një konkurim i tillë dhe të bëhej një shkollë e tillë e cila do të specializonte juristë në dy profesionet më pikante, prokuror dhe gjyqtar, dhe unë kam zgjedhur rastin e gjyqtarit në atë kohë. Jo pa modesti them që në rastin e konkurimit u kam dalë i pari, brezin e parë. Ligji në atë kohë parashikonte që rezultatet do të ishin ato të cilat do të përcaktonin edhe karrierën e mëtejshme, gjë që nuk ndodhi në rastin tim. Përse nuk? Dhe, e keni menduar? E kam fare të qartë sepse nuk ka ndodhur në atë rast. Përse? Gjatë kohës që kam qenë në stazhin profesional, keni parasysh që në vitin e tretë të shkollës, në stazhi profesional do të thotë gjyqtar me drejta dhe privilegje të plota. Më ndodhi që të kisha disa gjyqe të cilët kishin edhe konotacion politik në atë kohë. Keni parasysh periudhën 99-2000. Ma përmendni njërin prej këtyre gjyqeve. Atëherë, njëri prej gjyqeve ka qenë rasti i famshëm i Vjedhës Floriri, i Thesarit. Një tjetër ka qenë rasti i 14 shtatorit, një mas sigurimi për një nga themit pandehurit në asaj kohë. Të cilët, gjyqe të cilët nuk morën atë vendim përfundimtar të dhënë nga unë, siç mund të kërkohej nga disa segmente të asaj kohe. Koha më dha të drejtë, dhe për këtë jam krenar. E sigurisht në përfundim të shkollës, fatkeqësisht
për mua emrimi im ishte në skrapar. Do të thotë, nuk u ndoq kriteri i dhe pavarësisht se pse nuk shkova aty ku i caktuan. Dhe nuk shkova sepse që në momentin e zgjedhjes shkollës dhe gjatë gjithë kohës kam pas dëshirë të madhe që të isha në sistem, por të isha në sistem për të ndjekur një karrierë. Dhe mohimi kësaj të drejte tregoja të... Ta në skraparin, nuk do të thotë mohosh të drejtën e karrierës. Jo, të shkosh në skrapar nuk do të thotë mohosh as të drejtën e karrierës, sepse ata njerëz meritojnë të njëjtën cilësi drejtësi dhënie si dhe në mes Tiranës. Por nuk mund të mohojë një njeriu të drejtën që ai ta aspironte për të rritur profesionalisht, për të arritur në nivele më të larta e tjerë. Morali i ngjarjes time ishte i tillë, një gjë e tillë nuk do të ndodhte. Dhe kemi parasysh që në një sistem i tillë, të cilit i mungon një nga thelbit ose një nga shtyllat identifikuese të cilës sistemi karrierës vuan rënd. Kjo është një nga arsyet ose themi kjo është një marrëdhënie ime drejt për drejt me sistemin që unë besoj se do duhet ta fus apo ta inkuadrojnë atë që do të quhet reforma në drejtësi. Në 2000-shën keni refuzuar të shkoni aty ku ju caktuan, pra padyshim keni humbur dhe atë fillimin e karrierës tuaj. Cili ka qenë angazhimi juaj nga viti 2000 deri në vitin 2005 kur keni shfaqur në më njëherë mazdhënies time dorëheqje dhe duhet ta saktësoj dhe është dorëheqjen pavarësisht se ndodhi diçka tjetër, këshilli i lartë i drejtësisë në atë rast nuk më pranoi dorëheqjen, e çuditshme, vendosi shkarkimin tim, po më pas me anëgjykatës lart rivendosa të drejtën. Më njëherë mbas dhënies së dorëheqjes, unë fillova të ushtroj profesionin e avokatis, pranë dhomës kombëtare dhe pranë dhomës së avokatëve të Tiranës. Pra për 4 vjet që jam avokat. Nga vitit 5 vjet. Dhe si në vitin 2000 deri në vitin 2005.